Mirëmbrëma shikues Your News Albania, do të njemi me zhvillimet kryesore të ditës. Shqipëria do të strehoj një pjesë të emigrantëve që mbërrin në Lampedusa. Rama marrëveshje me Melonin për 36.000 refugjat, kryesisht afrikan, reagon opozita. Kaos në kuvend, deputetët e përjashtuar tentojnë të futen në komisionet parlamentare. Një pjesë e tyre hyn nga dritaret dhe kangjullat e kryesisë. Publikohen pamjet e aksidentit të kryeministria, shoferi me shpejtësi dhe manova të rrezikshme në rrugë përplasi dy të rinjt. Pas tuhisë së ditëve të fundit, meteorologët parashikojnë se rreshtet intensive të shiut do të rikthehen gjatë fundjavës, pritet ulje e temperaturave. Pas afganëve, Shëngjini pritet të strojë 36.000 refugjat të tjerë, kryesisht afrikanë. Kryeministri Edi Rama ka firmosur një marrëveshje me homologen italiane Giorgia Meloni për të marrë një pjesë e migrantëve që mbërrin me varka në ishullin e Lampedusës. Vendimin Rama e konsideron një borxh që shqiptarët ja kanë Italisë. Në Shëngjin do të ngrihet një qendër e posaçme për pritjen e refugjatëve. Shqipëria do të kontribuojë duke vënë në dispozicion disa zona, ndërsa financiarisht do të përgjigjet shteti italian. Kjo është marrëveshja më e re e firmosur mes Shqipërisë dhe Italisë nga dy kryeministrat Giorgia Meloni dhe Edi Rama. Gjatë deklaratës së përbashkët mes dy homologëve, kreu i qeverisë shqiptare e konsideroi këtë hap si një detyrim moral ndaj shtetit italian, që ka pritur qindra e mijëra emigrantë shqiptar. Ne nuk do ta bënim këtë marrëveshje me asnjë vend tjetër apo shtet të Bashkimit Evropian, me gjithë respektin, por ka një lidhje mes Shqipërisë e Italisë, shqiptarët e italianët. Nuk besoj që do të jemi në gjendje që në vitet që do të vinë të paguajmë borxhin që kemi drejt Italisë, popullit dhe institucioneve të Italisë për atë që kanë bërë për ne, nga dita që kemi arritur në këtë anë të bregut të detit për të gjetur mbështetje. Në këtë rast do të thot për të ndihmuar dhe menaxhuar një situatë që është e vështirë për Italinë. Ndërsa kryeministra italiane Giorgia Meloni shpjegoi në terma më teknik se si do të funksionojë kjo qendër. Aty pritet të akomodohen afro 36.000 refugjatë. Refugjatët që kërkojnë azil do të rrinë në këto zona derisa të seleksionohen nëse duhet pranuar apo jo kërkesa. Fluksi mund të arrijë në 36.000 persona. Marrëveshja nuk përfshin të miturit dhe jurisdiksioni do të jetë italian. Në portin e Shëngjinit ku do të zbarkojnë do të ndërtohet një qendër pritjeje dhe screening. Pala shqiptare do merret me gatishmërinë dhe mbikëqyrjen. Italia është përballur së fundmi me një fluks të lartë emigrantësh ilegal, kryesisht nga Afrika Veriore, të cilët mbërrin me varka fillimisht në brigjet e ishullit të Lampedusës, për të shpërndar më pas në zona të ndryshme të vendit. Pavarësisht përpjekjeve, Roma nuk ka gjetur dakordsi brenda Bashkimit Evropian për trajtimin e këtyre emigrantëve. Marrëveshja Rama Meloni për transferimin e emigrantëve afrikanë në Shqipëri është lajm kryesor në mediat italiane dhe është pasqyruar gjerësisht edhe në mediat e tjera perëndimore. Ndërkohë disa parti opozitare në Itali po kritikojnë vendimin. Lajmi se refugjatët afrikanë të cilët deri dje strehoheshin në Itali tani do të akomodohen edhe në Shqipëri, ka bërë buj në mediat italiane duke u konsideruar si një ndër lajmet më kryesore të momentit. Mediat kryesore italiane, por edhe të shteteve të tjera perëndimore, kanë shkruar për marrëveshjen e firmosur të hënën mes Ramës dhe Melonit, duke sqaruar ndër të tjera edhe detaje më teknike për mënyrën e zbatimit të këtij plani. Corriere della Sera shkruan se Shqipëria, sipas burimeve pranë qeverisë italiane, nuk do të përfitojë asnjë kompensim ekonomik për këtë marrëveshje. TG.com, një tjetër media italiane, shkruan se dy qendrat e pritjes do të ndërtohen në zonën e portit të Shëngjinit dhe një tjetër në gjadër të Lezhës. ANSA, e cila gjithashtu e ka pasqyruar lajmin, shkruan se marrëveshja nuk do të vlejë për emigrantët të cilët mbërrin në tokën italiane, por për ata të cilët identifikohen dhe kapen nga autoritetet në det, duke u ndryshuar destinacionin nga Italia në Shqipëri. Lajmi është pasqyruar edhe nga BBC apo The Guardian, të cilat i kanë dhënë vëmendje të veçantë reagimeve të opozitës në Itali. Ata po krijojnë një lloj Guantanamo italiane, jashtë çdo standardi ndërkombëtar. Jashtë Bashkimit Evropian, pa mundësinë e monitorimit të statusit të ndalimit të personave të mbyllur në këto qendra, Italia nuk mund të transportojë njerëz të shpëtuar në det në një vend jashtë Bashkimit Evropian, sikur të ishin pako apo mallra. Ndërsa gazetari i njohur italian Maurizio Belpietro u shpreh me ironi kur deklaroi se kjo marrëveshje mundëson që ata refugjat që arratisen nga qendrat e strehimit të paktën të mos lëvizin rreth Italisë.
Edhe opozita shqiptare ka reaguar për marrëveshjen me Italinë për transferimin e emigrantëve afrikan në vendin tonë. Partia Demokratike ka depozituar në kuvend një kërkesë urgjence për interpelancë me kryeministrin Rama për të dhënë sqarime lidhur me marrëveshjen e firmosur me kryeministren italiane. Kërkesa për interpelancë është dorëzuar nga nënkryetari i Partisë Demokratike Kreshnik Çollaku. Marrëveshja u njoftua nga kryeministra italiane, ndërsa pala shqiptare deri tani nuk ka bërë asnjë transparencë, thuhet në reagimin e demokratëve. Ndërkohë vetëm gjatë SH-s, rreth 530 emigrantë të tjerë kanë bërritur në Lampedusa të Italisë, pasi u shpëtuan nga roja bregdetare italiane. Ata besohet se janë nisur nga Libia me një anije peshkimi e cila u dëmtua nga moti i keq, përfshir erat e forta. Në mesin e tyre ishin 5 gra dhe 6 fëmijë. Ata thanë se kishin paguar nga 4.000 deri në 7.000 euro për kalimin përmes Mesdheut. Autoritetet gjetën edhe një trup të pajetë. Franca është një tjetër shtet që po merr masa të ashpëra kundër emigrantëve me një projekt ligj që po diskutohet në parlament dhe që synon të përshpejtojë dëbimet. Diskutimet po shoqërohen me protesta në rrugët e Parisit. 10 protestues u mblodhën njerë senatit francez të hënën, ndërsa ligjvënësit filluan të debatojnë projekt ligjin që synon të ashpërsoj kushtet e emigrantëve. Përplasje u shënuan edhe këtë fillim javë në kuvend mes deputetve demokrat dhe gardës e republikës. Deputetet e përjashtuar dhe tentuan të futen brenda godinës, por këtë radhë nuk u lejuan. Në fund, disa prej tyre ja dolën të hynin përmes dritareve apo edhe kangjëllave të kuvendit. Ndërkohë, komisionet e parashikuara fizikisht u zhvilluan online. Deputetët e përjashtuar të Partisë Demokratike tentuan të hynë këtë fillim jave në kryesinë e kuvendit, por ndryshe nga herët e tjera, këtë radhë hasën në rezistencën e gardës së Republikës, e cila nuk i lejoi. Të gjendur përballë numrit të shtuar të mbrojtjes së kuvendit, deputetët si Sajmir Korreshi apo Flamur Noka tentuan të kalojnë kangjellat për të hyrë në oborrin e kryesisë. Aksionin e përfundoi vetëm Flamur Noka, i cili arriti të hynte vetëm në oborr, por jo brenda godinës. Deputetët e përjashtuar vendosën që të hedhin një hap pas, duke u larguar pak metra nga dera e kuvendit, e duke kërkuar që brenda saj të hyjnë kolegët e tjerë që nuk janë përjashtuar. Deputetët e kuvendit Shqipëris nuk lejohen të marrin pjesë në mbledhjet e tyre të grupit, sepse ky është vendimi i regjimit të Edi Ramës. Në momentin që aksioni u dhequr nga Gazmend Bardhi nuk po finalizohej, deputetët gjenë një zgjidhje tjetër duke hyrë nga dritarja katit të dytë, aty ku ndodhet zyra e grupit parlamentar demokrat. Për t'ju aletësuar punën, në ndim ju vinë kolegët e tyre, por edhe një karrige, ndërsa garda duket e pafuqishme për të ndërhyrë. Në këtë moment, Sali Berisha zgjodhi të dilte në dritare dhe të jepte një mesazh. Frika dhe tmerrje Edi Ramës bën që ai turdhoi lindën e tij në aktet më të turpshme, më antiligjore, më antikushtetuese. As Lukashenko, as Putini nuk mund t'i japin dhe nuk kanë dhënë ndonjëherë një urdhër të tillë. Revoltën e demokratëve, socialistët zgjodhën ta kalonin në heshtje. Kreu i grupit parlamentar Bledi Çuçi nuk dha asnjë koment, edhe pse ishte në zyrën e tij që prej orëve të para të mëngjesit. I vetmi që foli ishte Arben Pëllumbi, i cili e konsideroi jo normale situatën e krijuar nga opozita. Kjo javën e kaluar e patë se çfarë ndodhi. Këtu kur u tentua deri thyet me forcë në zyrën e kryetares së kuvendit. Tash në këto kushte garda ka menduar që të japë një zgjidhje këtij problemi. Jemi në kushtet e pamundësisë fizike për të zhvilluar mbledhje komisione. Komisionet e parashikuara për të mbajtur fizikisht u zhvilluan online. Sali Berisha nuk u paraqit në Byron Kombëtare të Hetimit këtë TTH-n, duke mos zbatuar kështu vendimin e gjykatës së posaçme. U paraqit vetëm një akuzuari tjetër për dosjen e ish kompleksit Partizani, Fatmir Bektashi, i cili refuzoi të flasë para mediave. Ish kryeministri Sali Berisha sfidoi sërish drejtësinë duke mos zbatuar vendimin e gjykatës së posaçme për t'u paraqitur pranë Byros Kombëtare të Hetimit. Berisha akuzohet për korrupsion pasiv dhe përveç detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore,
Ati ju caktua edhe masa e blokimit të pasaportës duke ju ndaluar e drejta për të dalë jashtë kufijve të Shqipërisë. SPAK pritet të verifikoj arsyet që ishkurje ministri nuk u paraqit në prokurori dhe më pas të vlerësoj nëse do të kërkoj një mas më të rëndë sigurie. Si pas vendimit të gjukatës, 29 tori është data e ardhshme kur Berisha duhet të paraqitet në BKH. Në bazë të nenit 231 dhe 260.3 e kodit të procedurës penale, kur nuk zbatohet një mas sigurie, mund të vendoset një mas më e rëndë sigurie ose ndaluese shtes. Por pse Berisha nuk u paraqit në SPAK? Unë kam një institucion dhe institucioni i punës, zyrtar i punës për mua, është Parlamenti i Shqipërisë. Çdo njoftim, kushdo që të ketë nga institucionet, për deputetin e sjell në Parlament. Këtu nuk ka asnjë gjë. Asnjëri nuk ka marrë asnjë dokument. Pra, ti kërkon të Parlamentit që Sali Berisha të paraqitet këto dhe këto dhe këto, dhe ta vendosë të Parlamenti, do t'a voton dhe Sali Berisha vetë, po ai nuk e bën këtë. Ndryshe nga Berisha, ndërtuesi Fatmir Bektashi, për të cilin gjykata ka vendosur të njëjtat masa sigurie si për ishkurin e ministrin, u paraqit në prokurori në orarin e caktuar. Ai surprizoi jo pak kur për mediat ofroi vetëm heshtje. Keni një koment për të dhënë? Keni një qëndrim publik ndaj akuzave të caktuar? Në burg për këtë çështje, vijon të mbahet Jamar Bërmaltezi, i cili ka ankimuar vendimin, por edhe sekuestrimin në 25 pasurive. Rreth 570 të dënuar në bugjet shqiptare do të mund të përfitojnë nga amnistia. Ministria e Drejtësisë ka hartuar projekt ligjin për amnisti, duke sqaruar se me miratimin e tij nga ana e kuvendit do të pushojë ndjekja penale për pjesën më të madhe të kundravajtjeve që dënohen deri në 2 vite burgim. Një vit ulje dënimi do të përfitojnë të gjithë meshkujt dhe nga një vit e gjysmë femrat dhe të miturit. Ndërsa të dënuarit me burgim të përjetshëm, subjektet e SPAK dhe ata të cilët janë shmangur drejtësisë nuk përfitojnë zbritje të dënimit. Janë publikuar pamje të aksidentit të rënd që ndodhi mes ditën e së dielës në Tiranë, ku dy të rinj mbetën të plagosur. Pamje tregojnë makinën e drejtuar nga 21 vjeçari që lëviz me shpejtësi të lartë dhe bën manovra të rrezikshme në rrugë për të përfunduar më pas mbi trotuar. Është publikuar video nga aksidenti që la të plagosur një çift të rinj pranë kryeministrisë në Tiranë. Ngjarja ka ndodhur mes ditën e së dielës, ku një automjet tip Mercedes, i cili drejtoi nga një 21 vjeçar, humb kontrollin, del nga rruga dhe futet në trotuar. Siç shihet edhe nga pamjet e siguruara nga Euronews Albania, makina e cila ishte me shpejtësi godet dy të rinj, të cilët nuk arritën të shmangeshin automjetit. I riu i pa identifikuar pësoi dëmtime më të lehta, ndërsa vajza, siç bën media, autoritetet ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në spitalin e traumës. 21 vjeçari u arrestua pa korp pas aksidentit të rëndë në akuz për veprën penale, shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor. Ndaj tij është kryer menjëherë testi i drogës dhe alkoolit, por ka rezultuar negativ. Ai është identifikuar si Jorgaq Thëngjill, 21 vjeç, dhe rezulton ti e gjobitur edhe më herët për shkak të shkeljes së rregullave të qarkullimit dhe shpejtësisë në zona të banuara. Në sistemin e policisë rrugore ndaj tij rezultojnë të paktën 20 gjoba. Një zjarr i fuqishëm vijon që prej mesditës në fabrikën e Kurum në Elbasan. Forcat të shumta të zjarrfikësve kanë mundur të vendosin në kontroll zjarrin, duke mos lejuar për hapjen e tij. Gjithsesi, flakët janë të shumta. Dëshmitarët thonë se nuk ka pasur shpërthim, ndërsa flakët e para janë parë në pikën e skraparit të akumuluara për muaj të tërë në fabrikë. Nga ngjarja nuk ka patur persona të lënduar. Reshjet intensive pritet të rikthehen sërish këtë fundjavë, ndërsa do të ketë edhe ulje të temperaturave. Reshjet e shiut që ranë javën që kaluam, do të rikthehen sërish këtë fundjavë. Meteorologët thonë se moti do të ndryshojë që nga dita e mërkurë, për të sjellë një përkesim të tij ditën e premte. Pritet që reshjet her pas here të jenë në formën e rebesheve dhe më të dukshme do të jenë në zonat veriore dhe pjesërisht në zonat qendrore. Por do të rikthehen reshjet e shiut në pjesën e dytë të ditës së premte, reshjet të cilat do të jenë intensive në territorin shqiptar, më të dukshme pritet të jenë në intervalin nga mbrëmja të premtes dhe deri para ditën e ditës së shtunë. Pra pritet që rebeshet e shiut të përfshijnë tashmë gjithë territorin shqiptar, do të jenë reshje me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv, reshjet të cilat do të jenë prezente deri ditën e diel. Temperatura do të pësojë në rënje,
duke qenë sa më pranë parametrave të muajit nëntor. Pritet të kemi luhatje nga dita në ditë temperaturave të ajit, por fundjava do të sjellë rënje të tyre duke bërë që maksimumet të jetë vlerave 20 gradë Celsius dhe do të jenë vlera shumë pranë tipikeve të nëntorit. Sa i takon ditëve me diell, ato do rikthehen në fund të muajit nëntor. Në një njoftim të rrallë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë se nëndesja e raketave ka mbërritur në lindjen e mesme, një mesazh për ndalimi për kundërshtarët, sidomos Iranin. SBA publikua një njoftim të pazakontë se një ndëndecë bërthamore klasit Ohio kishtë mbritur në zonën operative të komandës qendrore të SBA-s dhe komanda publikoi një foto të saj duke kaluar për mës kanalit të Suezit. Ajo ka mbritur në zonën e saj të përgjësis, e cila përfshin me zeun lindorë, detin e kuq, gjirin persik dhe gjirin e Omanit. Identiteti saj nuk u bëj ditur fillimisht dhe nuk dihet nëse është nga 4 ndëndecë që mbajnë raketa lundrimi Tomahawk apo nga 14 ndëndecë që mbajnë raketat balistike Trident 2, por gjithsesi është një shtesë e rëndësishme për forcat amerikane për fuqin parandaluese në rajon dhe kanë aftësi për të sulmuar nëse është e nevojshme. Nëndecet e klasit Ohio janë me energji bërthamore dhe mbajnë koka bërthamore. Ato janë nëndecet e treta më të mëdha në botë. Ushtria nuk thotë se ku është vendosur eksaktësisht nëndecja, por mbërritja se në rajon mund të jetë pjesë e së njëjtës strategji që SBA të parandalojë që Irani të nisë sulm ndaj Izraelit. Bëria publike e vendodhjes së nëndecës është tepër e rrallë, pasi ato përfaqësojnë një pjesë së ashtu quajturës treshe bërthamore të armëve atomike të Amerikës, cila përfshin gjithashtu raketa balistike me bazë toksore dhe bomba bërthamore me bombardues strategjik. Ish presidenti Donald Trump kalon pas presidentin aktual të Shteteve të Bashkuara Joe Biden. Sondazhet e fundit realizuara nga gazeta prestigjioze New York Times tregojnë se Trump kryeson ndjeshëm në Shtetet e Lëkundura, ku në zgjedhjet e fundit fituan demokratët. Ish presidenti republikan Donald Trump ndodhet përpara presidentit demokrat në detyrë Joe Biden në sondazhet e kryera në disa shtete një vit përpara zgjedhjeve presidenciale. Kështu tregojnë anketat e realizuara nga New York Times dhe kompania Siena Poll, sipas të cilave Trump aktualisht i pari në nominimet republikane ndodhet përpara Biden në Nevada, Georgia, Arizona, Michigan dhe Pennsylvania, ndërsa Biden kryeson ngushtë në Wisconsin. Bëhet fjalë për shtetet e lëkundura ku demokratët fituan në zgjedhjet e kaluara. Konkretisht Trump udhëheq ndaj Biden me 3 deri në 10 pikë në 5 shtetet e para, ndërsa presidenti aktual me 2 pikë në shtetin e fundit. Edhe pse zgjedhjet janë ende një vit larg dhe shifrat mund të ndryshojnë, këto sondazhe reflektojnë dyshimet e votuesve për Biden, kryesisht për shkak të moshës së tij dhe pakënaqësinë ndaj mënyrës së menaxhimit të ekonomisë. Nga ana tjetër, ajo që bie në sy është se si problemet gjyqësore për Trump i përfshin në një proces civil dhe në 4 procese penale, nuk po ndikojnë në rënjen e popullsisë. Sëti, për më tepër, nuk ka ligj në Shtetet e Bashkuara që andalon atë të kandidojë për turi zgjedhur, edhe nëse dënohet dhe dërgohet në burg. Sondazhet u kryen me telefon ndaj 3662 votuesve të regjistruar, mes datave 22 tetor dhe 3 nëntor. Por ndërsa Biden është i lirë të vendosë për rikandidimin, Trump i duhet ende të mund figura si Ron DeSantis, Nikki Haley, Chris Christie dhe pretendent të tjerë që megjithatë nuk kanë arritur të tejkalojnë atë në renditje. Vladimir Putin do të kandidoj për president edhe në vitin 2024. Agjencia e lajmeve Reuters shkruan se lideri rus është duke përgatitur territorin për të mos u larguar nga pushteti. Presidenti i Rusisë Vladimir Putin ka vendosur të garojë në zgjedhjet presidenciale të marsit, një vendim i cili do ta mbajë atë në pushtet së paku deri në vitin 2030. Lajmi për rikandidimin e tij është konfirmuar nga burime zyrtare të Kremlinit për media ndërkombëtare. Këshilltarët dhe strategët e fushatës së Vladimir Putin po përgatisin mënyrën se si do të justifikohet qëndrimi i tij për një tjetër mandat në drejtimin e Kremlinit. Vendimi argumentohet me situatën që po kalon Rusia pas pushtimit, që ka nisur prej gati 2 vitesh në Ukrainë. Putin është në pushtet në pozicione të ndryshme që prej vitit 99, pas largimit nga presidenca të Boris Jeltsin. Pas vitit 2005 ai ndroi postin e presidentit me atë të kryeministrit, duke kaluar në detyrën e kreut të shtetit aleatin e tij, Dimitri Medvedev. Nërsa u rikthye president duke bërë një sër ndryshimesh kushtetuese që jepnin kreut të shtetit kompetenca shumë të mëdha se para ardhësit e tij, gara zgjedhore në Rusi nuk parashikohet e vështirë për Vladimir Putin për shkak të mënyrës me dorë të hekur që drejton vendin. Sondazhet tregojnë se ai gëzon mbështetje të madhe të qytetarëve, ndërsa zërat opozitar që cilësoheshin si mundësi për zvendësimin e tij, prej kohësh ose janë në ekzil ose në procese të gjata gjyqësore. Ky vendim i Putin pritet të mos sjellë asnjë ndryshim në qëndrimet e Rusisë për luftën në Ukrainë dhe rolin si aktor ndërkombëtar në zhvillimet e fundit.
Presidenti i Ukrainas ka dal kundër krerëve të ushtrisë së tij që deklarojnë se lufta kundër Rusisë ka hyrë në ngërç. Volodymyr Zelensky ka deklaruar se një fitore e Rusisë do të ishte shpallje luftës kundër Perëndimit. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka muhuar sugjerimet e kreut të forcave të armatosura se lufta me Rusin ka hyrë në ngërç. Zelensky, që së fundmi është parë duke vizituar trupat në vijat e frontit, kritikoi generalin në fjalë dhe akuzoi se kështu i letson punën pushtuesit. Ukraina ndodhet gjithnjë e më shumë në nësulmet e dronëve rus. Besohet se Moska po avancon agresionin teksa afrondimri në përpjekje për të dëmtuar infrastrukturën ukrainase të energjisë. Në fjalimin e tij të radhës, lideri Ukrainas kërkoi financime të mëtejshme nga Shtetet e Bashkuara duke paralajmëruar se një fitore e Rusisë do të ishte një shpallje lufte për ushtarët amerikanë të vendosur në vendet e NATO-s. Për këtë arsye, Zelensky ka drejtuar një ftesish presidentit amerikan Donald Trump, i njohur për qëndrimin kundër fondeve për Ukrainën që të vizitoi vendin. Ndërkohë, Rusia vijon me sulmet e saj, duke vënë në shenjestër qytetin Avdivka që ka një rëndësi strategjike. Nga ana tjetër, Ukraina dhe Shtetet e Bashkuara vlerësojnë se humbjet ruse në konflikt janë ngjitur në mbi 305.000 të vdekur e të plagosur. Ditën e sotme i është dhënë lamtumira regjizorit të njohur Vladimir Prifti. Të afër miq dhe kolegë të artistit vlerësuan kontributin e tij si një nga njerëzit që kalon gjurmë në kineman shqiptare. Këtë të hënë janë mbajtur homazhet në nder të regjizorit të mirënjohur Vladimir Prifti, i cili u nda nga jeta një ditë më parë. Familja dhe miqtë e tij u mblodhën për t'i dhënë lamtumirën në fundit mjeshtrit të madh. Vladimiri ishte një regjizor më të mirë të televizionit në atë kohë. I provoi të gjitha zhandret. Vladi ka ba spektakle, ka ba koncerte, ka ba koncerte në vitit 3, ka ba regjistrimet komedive me Estradën e Tiranës. Figura Vladimir Priftit është në regjizort shemull, të një dëshire për punën deri ditën që vdiq, i cili vdiq kretë papritur, dhe unë mendoj që Vladimir Prifti nuk duhet delte sot për këtu. A i duhet dilte nga një vend ku i takon një artistit madh. A i unda nga jeta në moshën 81 vjeçare, duke lën pas një plagë në zemrën e familjes dhe miqve të ti, por një trashëgimi kulturore në arkivat e Shqipërisë. Jeta e babait tim është e gjitha e përbërë nga aktorë, nga aktorë të famshëm, nga filmat të famshëm, edhe nga punë e jashtëzakonshme. Kjo është jeta një artisti. Po të pasum shumë dhe u trishtuam, po ai ka lënë veprën e tij, edhe do jetë një kurorë e bukur për kulturën shqiptare, me filmat e tij, me skenarë. Unë kam gjeru Skënderbeun me te dhe një artist i mrekullueshëm, familjar, shëmbullor, edhe njëri shumë i mirë. Regjizori i mirënjohur numëron disa filma të paharrueshëm, të cilët kanë shënjuar majat e kinematografisë shqiptare, mes të cilëve generali i ushtrisë së vdekur, Udha e shkronjave, Kur hidheshin themelet, Era e ngrohtë thellësive dhe Vjen një ditë, Flutura në gabinën time, një kontribut i çmuar ky në filmin artistik shqiptar. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Ndërkohë ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë ndajemi këtu natën e mirë.